Sërish në Lulisht në Buqaj. Edhe sot pra njush do t'jem unë Lorentina dhe para jush do t'bëjmë prezentimin e një lloje i cili është një lloj shumë i kërkuar si domos tani në sinën e verës. Është fjala për llojin impatiencia, apo hibridit të cilën ne e posedojmë është Impatiens New Guinea, Guinea e Re. Është njëri ndër llojet më të kërkuara për arsye se lulzon prej fillimit të pranverës duke vazhduar kështu deri në fund të vjeshtës. Nga një herë nëse temperaturat janë të voleçme, mund të ndodhë që edhe gjatësinë së dimrit qelë këto lulet e saj mjaft karakteristike. Këtu i kemi ekspozuar llojet e koloritit të cilat ato i ofrojnë, si që janë këto ngjyra, ngjyra jargovane, ngjyra pembe, e kuqe, bardhë, ekzistojnë domethënë nuancat të ndryshme, përveç nuancat e lulës që ndryshojnë, ka ndryshim edhe në nuancat e gjethave, të cilat disa janë me ngjyrë të gjelbër dhe me këto, domethënë me ngjyrën e verdhë që është në mes, që duket mjaft bukur, një koloritet mjaft i bukur, jo vetëm tek lulja, por gjithashtu edhe tek gjethja. Kurse ekziston edhe lloji që i ka gjethet më të errta, domethënë e gjelbërt e mbrëllt, e cila është njëra ndër llojet më të dashura. Përveç kësaj ka edhe lloje të cilat i kanë domethënë edhe ngjyrën e lules e kanë me dy ngjyrë të kombinuar me dy ngjyra. Lulen Impatiensa preferohet që ta mbjellni në kopsht direkt domethënë tuk, por më bukur duket nëse mbillet në për vazo. Domethënë ne zakonisht i mbjellim në këto vazo standarde, të cilat janë të gjata, dhe mund të mbjellni 2 ose 3 varësisht se si dëshironi ju që të duket ajo, a dëshironi të duket më mbushur apo të lulëzoj më pak. Domethënë fillimisht si gjithmonë e shtojmë vejon, substratin i cili përmban të gjitha materjet e nevojshme për zhvillimin e të gjitha luleve. Fillimisht duhet shtojmë sasi vejot sa të krijojmë balancin e duhur mes lules dhe vazës në të cilën gjendë, dhe më thënë rënzimin që e ka pasur me pjesën të cilën të ta formoj në këtë vazo. Ne përmbjellje i kemi zgjedhur këto dy kombinime, dhe më thënë gjyrën e kuqe dhe të bardhë, e cila duket shumë bukur, nëse kombinohen së bashkë. E shtuim, dhe më thënë, duhet ta shtypim pak dhe nga një herë dhe mund të lëvizni edhe pjesën e dhejot në mënyrë që të kapet mirë me dhejon e ri. Në mes du të vendosim këtë një mëngjur të bardhë. Këto vinë në vazot të ndryshme, pra ndaj është mirë që të shikohet. Ja, pra kjo është rasti kur duhet të shtojmë edhe më shumë dhej, dhe më thënë sepse kjo vazo shtratin, dhe më thënë që e ka të formuar shtratin e sistemi të rënjur, e ka më të ojtë, të ndaj nevojitet më shumë dhej. Kjo do t'jetë një lule e cila do t'lulzoj gjatë tër verës, do të vazhdoj edhe lulzimin edhe më tukje, por për të lulzuar sa më mirë, përveç ujitjes se cila duhet të bëhet gati se çdo ditë, gjithmonë nëse temperaturat janë të larta, ose nëse nuk ka rreshje, atëherë është mirë që edhe ku pas kuaj t'ja largoni lulet e përfunduara, sepse në këtë mënyrë ju ndikoni që lulja juaj të zhvilluhet edhe më mirë. Në lulishtën tonë posedojmë në madhësi të ndryshme, siç po e shihni. Gjithmonë shoh konsumator që pyesen se si ndikon largimi i luleve të përfunduara tek lulja. Ajo ndikon për arsye se lulja vazhdimisht duke u zhvilluar, domethënë i kalon ato fazat e saj të zhvillimit. Prandaj pas lulzimit tek të gjitha lulet është faza e formimit farës. Domethënë dhe nëse lulja i përfundon disa lule, domethënë i përfundojnë, atëherë ajo do të fillojë fazën tjetër e cila është formimi i farës, dhe nëse ne nuk ja largoj me kohë, atëherë do të shkaktohet që të filloj formimi i farës dhe bimat të mos lulzojnë më. Prandaj, kjo një proces mjaft i vogël mund të ndikoj shumë mirë tek lulja juaj.
që të lulëzoj sa më mirë preferuat që çdo muaj të bëhet ushqimi me plira të lëngshme, të cilat i kemi përmendur vazhdimisht në edicionet e kaluara. Dhe unë duhet ta shtypim për arsye se kur bëhet ulitja e parë, gjithmonë mund të shkojë poshtë dhe atëherë e vrin që nuk keni aplikuar mjaftueshëm dhe. Kjo lloj vazoje i ka edhe disa pjesë shtesë, dhe më thënë si hekurat, të cilat mund t'i vendosen këtë në pjesën e poshtme, dhe pastaj kjo vendoset në balkune, në terasa, dhe do t'jep një pamje shumë të bukur. Ja, pra kemi përfunduar me mbjellin. Kjo ishte pra lulja Impatensia, Guinea e Re, një lule mjaftë bukur, një lule mjaftë kërkuar në lulishtën tonë. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe juftojmë që t'na ndisni prap javën tjetër, ku do të jeni sërish me mua Lorentinën, këtë në lulishtën Buqaj. Mirëmbrëmje.